Salibut ka përheti vetmuar, pse jo, edhe i harruar. Atë janë varezat e ersekës, nën fërshëllimat e erave të plajës së kolonjës dhe të gramozit, duke pritur një fjalë të pathën për plakun zulmë më madh të Shqipërisë, që në vitet e vështira të luftës parë botërore uli në gjunjë general dhe diplomat huaj. Por këtë fjalë nuk e tha askush, as në gjallje e as në vdekje, nga gjitha qeverit që kanë kaluar. Nga e zogu dihet, s'kishte çpriste, se ati i kishte kthyer pushkën. Nga komunistja mori vetëm disa lajka që si hynë në punë askujt. Nga e ashtu quajtura demokratike mori harres në plot. Shqipëria ishte një nga fatkeqjet më të mëdha të luftës parë botërore, dërsa plaku Butkalli ishte një nga heronjtë e kësaj lufte. Ka lënë gjurmë në kujtesën historike, një ultimatimi këtij detari drejtuar generalit francez që kontrollonte kufijt shqiptar në Korç, dhe ultimatumi bëhet në emër të popullit. Dëgjojeni. Zoti general, në padieni të popullit francez, në padieni në komisionit të lartë të konferencës paqes, edhe kundra vullnetit ton, diplomacia juaj e gënjur nga fjalet lajkatare disa diplomatve grek, shqiptoj dënimin me vdekjet popullit shqiptar, duke i dorzuar Greqisë qytetin e Korçës, edhe prim ky arbitrar dhe kriminal. Kjo është pranuar me gjakftotësi nga Franca, mbrojtësje kombeve të shtypur, mbrojtësje dobdve, të shtyrë deri në ekstrem dhe duke mos mundur të duroj më tilla përdhunime e të tilla poshtrime, ne e shohim veten detyruar t'ju paralajmërojmë të na dorëzoni qytetin e Korçës dhe rrethet e saj brenda 48 orëve, që ndjekin nga dorëzimi këtij ultimatumi. Gjergjevic, shtator 1919. Pas këtij ultimatumi, generali u detyrua të reagojë. Francezët dërguan në kampin e Saliut një përfaqësues bizedonte me plakun, por më tepra i donte të merrte vesh se sa forca kishte plaku, që t'i binte Korçës, por ai nuk mund ta merrte me mend intuitin e fshatarit të zgjuar Edina, që shikonte prapagardit. Ai kishte porositur që ato 5000 forca që kishte në momentin të lëviznin, ca të shfaqeshin dhe ca të zhdukeshin më tan kodrës së Gjergjevicës dhe të vazhdonin kështu deri në akşam, sa të griseshin këpucët. I arturi duke parë këto lvizje që ata kishin dalë para 10 minutash, dilnin përsëri, por që ai dinte si forca të reja, bëri llogaritjet se do të ishin aty 80.000 forca, duke shtuar edhe rezervat që do të ishin pak më të larta i llogariti se plaku Butkalli kishte të sigurta 12.000 forca. Është e çuditshme, por këtë kishte bërë edhe Ilarion Kurtuzovin qindet sa vjet më parë, kur Napoleoni ishte afruar Moskës, a i kishte parë se pas çdo zjarre kishte pasur 5-6 ushtarë. Atëherë a i urdhëroi që çdo ushtarë të kishte një zjarë. Ushtria franceze u rrëthua në një okean zjarësh. Në këto kushte ata u këthyrën brapsh. I bindur mbi fuqinë e madhe të Salibutkës, oficeri francez njoftoi komandantin në Selanik, se 12.000 vullnetarë mund të sulmojnë Korçën nga qasti në qast. Telegrami ndiqte telegramin nga Selaniku në Athinë, nga Athina në Paris, derisa u kthye përgjigja se Korça është e shqiptarëve. Kështu, plaku i famshëm i Butkës mbrojti jo vetëm Korçën, por gjithë Shqipërinë juglindore. Nga synimet e sulmet e shovinistëve grek, nisur nga kontributi dhe fama e madhe që mori plaku i Butkës gjatë viteve të luftës parë botërore, në 1920 ai u zgjodh dhe mori pjesë si delegat i Korçës në Kongresin e Lushnjës. Po kush ishte Sali Butka dhe cila është veprimtaria e tij detare, përveç këtyre që sapo tham? Autori Zyliftar Hoxha, të cilit po i referohem disa çaste, ka publikuar detaje interesante. Saliu lindi në fshatin Butkë të Kolonjës në vitin 1857, në një familje të madhe, me origjin të hershme nga Frashëri i Përmetit. Ishte një familje me emër në Kolonjë, Përmet, Korçë, Skrapar. Sali Butka ishte antar i Komitetit Manastirit për Lirinë e Shqipërisë. Në dhjetor të vitit 1905, Bajotopulli shkoi vetë në fshatin Butkë, në shtëpinë e Saliut, ku formua qetë e parë kombëtare dhe u shpall fillimi i kryengritjes armatosur. Në këtë qetë me komandant Sali Butkën bënin pjesë edhe patriot tjerë, Qani Starja, Qamil Kinami, Myftar Butka, Pituli dhe tjerë. Në vitin 1907, qetë e Sali Butkës dhe ajo e Qerqistopullit e Mihal Gramenos organizua një aksion të përbashkët për vrasjen edhe spotit grek, Foti, i cili konsideroi si një nga armiqt më të mëdhenj të Shqipërisë. Pas atij aksioni, qeveria turke e futi në burg Saliun, i dogji shtëpinë në fshatin Butkë. Më pas porta e lartë vuri Dajlan Beqafzezin dhe eglën e saj në Kolonjë për të vrarë vllajin e Saliut.
Selman Butkën, që në moshtre a i lexonte dhe shpërndante veprat e rilindasve në të gjithë territorin ku vepronte, cilë t'i silte nga manastiri dhe Sofia. Sali Butka bashkëpunoi për shumë kohë me Petronin i Luarasit, duke ndihmuar atë për ngritjen e shkollës parë shqipe në Kolonjë. Saliu së bashku me Nasuf Bey Novoselën ishin dy njerëzit që morën në mbrojtje Petroninit. Nga armiqtë dhe kundërshtarët e tij që kërcënin vazhdimisht për ta eliminuar fizikisht. Që në atë kohë ai filloi të shkruajë të botojë vjersha me tema patriotike, të cilat më pas u kthyen në këngë popullore që këndohen edhe sot. Në vitet 1906-1908 ngriti dhe organizoi qeta të tjera të armatosura në zonën e Kolonjës dhe Dleskovikut. Në vitin 1910, Sali Butka së bashku me 2500 kolonjarë mori pjesë në mitingun e madh të shkronjave shqipe që u organizuan qytetin e Korçës. Lidhur me këtë ngjarje të shnuar, patriot i madh Mihal Grameno në shkurtin e vitit 1910 në gazetën Lidhja Ortodokse, midis tjera shkruan të gjithë qyteti, burra e gra, kishin dalë për të pritur kolonjarët, që çuditën botën me taktikën e tyre. Në mars të vitit 1911, patrioti i njohur Spiro Bellkameni u kthye nga mërgimi dhe shkoi në fshatin But, duke qëndruar disa ditë në qytetin e Kolonjës, e cila u dhiqe nga Sali Butka, me qëllim që të zgjerohej lëvizja kur i ngrit se Sali Butka i dha Bellkamenit vëllain e tij Miftarit, djalin Ganiun dhe Thoma Pitulin, për të formuar një qytet më vete në fush të Korçës, e cila u bë e njohur në luftën e Orman Çiflikut, ku mbetën të vrarë 6 pjestarë të saj, të cilën pas u shpallën dëshmorë të Adheu. Në kurjet forcave të bashkuara kur e ngritse, Sali Butka çliroi Ersekën dhe më pas bashkë me qetat e Spiro Bellkamenit e të Kajo Babjenit, në gushtin e vitit 1912, ato çliruan Korçën. Lidhur me këtë ngjarje, gazeta Koha e datës 19 gusht të vitit 1912, midis tjera shkruante, në ballë të qetës së dytë ishte kapetani dhe trimi i Shqipërisë, i dëgjuar i patriot Sali Butka, pasi i mbaroi të gjitha veprimtaritë e mundshme, u kthye më së fundi në shtëpi në Butk, filloi të ngritte shtëpinë nga themelet, pasi i kishte djegur greku, jetonte ditët e tij që, duke kujtuar djemt që kishte lënë maleve. Një ditë i than se zogu kishte thyer qafën, ahir i shallak kishte shfryr plaku, por skaloi shumë dhe i than se ai ishte kthyer prapë. Prefekti Korçës Bekir Gjylbegu i kërkon ndihmë plakut dhe Saliu me 300 kolonjar deri edhe në moshë të thyer. Zuri kufijt, por zogu pas këshyr në anën tjetër. Kërkuan të arrestonin, por smundën herën e parë. Herën e dytë në kryengritjen e thirrit e arrestuan, por ai kishte mbetur një grusht kockash, ndaj e liruan. Kur u kthye mori dy oparak ti bënin gurin e varrit me një shqipe të skalitur, u aktheu dy herë, derisa gjeti kararë. Vdiq më 20 tetor 1938. Faleminderit.